edhe për shembull kur jam kthy prej gjeneralit Matisha, i kam taku shërti, ka von e ka provu ushtrinë e Kosovës, komandanti i Pentagonit, mos u lasdroni. Tani, ata në nxunë ne, kur jeni të prishu me Ameriken, kur jeni të ndëshku nga beja, kur keni shumë vështirësi tjera, e këto pashtaj të zbejnë fuqin të rem, edhe inkurajojnë armistu me të sulmu. Ne kemë fasë një strategi krejt tjetër, pra përkundër se kemë qenë një loj të quja ashtu situatet pa qartë me takshëm, ne kemi mëri me kalu takshëm për qështë tjera. Vetëm këta, unë ju shikuraj se në Beograd e kanë fërqjel, për shumë, ministri i mbrojtës tyre e kanë fërqjel. Kur thotë Matisi, po, që ka me thonë këtë? Problemi është se sot shumica e Amerikanëve na kritikojnë fërqjel e në dialog. Në moment që të ke afrovimin e Amerikës, nuk jemi të vështi për balë Serbis, po jetë ti me Ameriken. Kjo ka qenë nga dhimësat e gjekë i Kurtit. Pra qeveria dhe Kurtit duhet shofin drejt Amerikës të? Po, sa ma shpejt, sa ma shpejt, nuk mundesh, po e themë dhe njerë, nëse jetë ti dhe Amerika, Serbia e matë dy herë a me vepru kunder teje. Nëse jetë ti vetëm, është malet. Kjo do të thotë që nuk kam më kuptim të ulesh në trojezën e dialogut besë. Po nuk është shqyqoni, nëse merësh vesh me Ameriken, prapë kalon në për lehtësus të qujmë ashtu, se ajë material du të me e kalu formën e dialogut, dhe vjenë për më shbeje, se me bejene, po fillim ishte dhe në kalumën për ahtisarin, për shpavin e pavarësis, për ushtrin. Unë nuk është se nuk kam folë edhe me Evrofjan për ushtrin, po me të pa që e kam shëru është Washingtoni. Edhe nuk ka qenë asë për që si thjeshtë. Pra me se u qështje në ushtëris, se kishim vende jo njose, antarët NATO-s, ushtri jo njose në Kosovë, prezent, që se ka njofë Kosovën, ishte ndishme me u kryu edhe një ushtri, kodet tyre ushtrive, ata kishim pozicion jo njose. Mirë po, spari, kure kanë përshemë shumë vene, këto ta kishim bona i kundështim për ushtrin tonë, si kur mos të shishin se Amerikanët jënë përë. Kure kam pa takimin me Matisin që edhe shilja ati me murë në oborë, jashtë të Pentagonit, me qadrë, a i mbaj ke qadrën që mbi ke shi, hymre, ndullë, më përqili me ombrellë, dheri të makina, vetëm ato foto kure kam pa ministrat e mbrojtës, që e kanë interes atës, a ishte ministri ma me influenës i mbrojtës, atërë të gjithë e kanë zvogluë kundërshtimin, ose e kanë zbejë, ose e kanë zhdu. Njajtë ka ndodhë me Shqipë, po të kishku Kurti të sekretarit Blinken, ose të sekretarit Lloyd i mbrojtës, ose të prezidenti Biden, ta kishë marrë ndo një konfirmim për procesin, nuk kishin guxu këta terroristat mushetit me, asë rusë, asë terroristat. Problemi është se ne e dopsum vetën me këtë vizion të gabum, dy vite humbëm, pra Kurti i zhodi bërin në Lajqakun, mas dy viteve, e kuptoj që janë anë në Serbisë. Po dy vite në mbajti largë Amerikës, në sjeli në ndëshkim, edhe në sjeli në situatë që janë inkuraju me në sulmu, që është bukur rëzik. Edhe nuk duhet me ju knaqë që, po e them ashtu, vetëm populizmave. Qështë e sigurisht që në maserioze sësa populizmat.